Thunderbolt desde Bessemter. Jetoj me kohë e cila është rrethuar me sprova, është rrethuar me fitne, është rrethuar me gjunahet e shumta, është rrethuar me harame që Allahu lartë madhëruar i ka ndaluar ato. Por më e keqja është se këto harame ne janë servirur dhe ne janë bërë si diçka normale në shëqërin tonë. Thot Allahu lartë madhrua në një hadith kutsi, ku e përmend profeti Allahu sallallahu aleyhi wasallam për Zotin e ti, ku thot, inneni khalaqtu ibadi hunafa'a kullahum. Unë më të vërtet i kam krijuar njerëzit e mi, thot Allahu lartë madhrua, të gjithë në natyrshmërinë e pastërt, të gjithë musliman, të gjithë larg sherrit dhe larg fesadit. Në natyrshmërinë e njeriu, kështu është i krijuar, i pastërt, i drejtë. Më pas i erdhën natyra e shejtanit, qofshin ata shejtanët prej gjindeve, qofshin ata shejtan prej inseve, prej njerëzve, dhe i larguan, thot ata, prej fejës e tyre. Më pas, këta shejtan pra, prej njerëzve dhe prej gjindve, e bën halalin haram. Dhe e bën haramin halal. Dhe i mësuan, thot njerëzve, që të bëjnë Allahut shirk, duke adhuruar pra dikën tjetër përpos Allahut lartëmadhëruar, me diçka thot që Allahu lartëmadhëruar nuk ka zbritur në librat e tij. Pra vëllezër besimtar, në këtë hadith kutsi Allahu lartëmadhëruar tregon se njeriu lind i mirë, i pastërt. Por është shoqëria, janë njerëzit, janë edhe gjindët, shejtanët, të cilët e shtyn atë pra që të devijojnë nga natyrshmëria e tij e pastërt. Por megjithatë, për shkak të kësaj, Allahu i lartëmadhëruar, për shkak të fesadit të madh, për shkak të devijimit të madh, për shkak se është bërë pra e lejuar haram për halal i haram dhe harami halal, Allahu i lartëmadhëruar i dënon njerëzit. Por nuk i dënon ata kur ata e bëjnë atë ligj, kur nuk e bëjnë atë ligj. I dënon njerëzit në momentin që e ligjërojnë dhe e bëjnë të ligjshme haramin dhe fesadin. Kur bëhet i ligjshëm harami i fesadi? Kur atë e bëjnë njerëzit në masë. Nuk është se e bërë një dy dhe ishte më shehtas, por bëhet i ligjshëm pra kur ai bëhet në masë dhe askujt nuk i bën përshtypje. Janë vrasjet sot në ditën që flasim në masë, sa na është bërë normale që të vriten 2-3 veta në ditë. 2-3 veta në ditë na është bërë normale. Është imoraliteti normale që sot një vajzë të shkojë me një djalë, por një djalë të shkojë me një vajzë, para kur vëlliku. Është normale që sot të luajë njerëzit bigjoz. Është normale që sot njerëzit të shkojnë tek fallxorët. Është normale që sot njerëzit të presin kurban dhe të lutën të vdekurve. Pra fesadi, ky është fesadi. Kur bëhet namaz, bëhet ligj, është bërë ligj. Sa që kur njeriu mundohet që të largohet prej këtyre, thot, hamar budallaj e ti që shkohë më falë në gjami. Që është kjo thot? Ti jetë kjo thot e përshijoj e këte jetë. E kur bëhet pra fesadi, ajo që Allahu lartë mëdhëruar, ka ndaluar pra, ligjë, është bërë ligjë të shime gjithë njerëzit, është bërë normale, vjen dënimi Allahu lartë mëdhëruar, ku Allahu lartë mëdhëruar për këtë gjë, sjell shembull popullin e Shuaibit.
ku Allahu lëndmadhruar thot në Kur'an, qalu ya Shu'aybu, a salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nashau. O Shu'ayb, than, a namazi yt që ti i falësh Allahu dhe lutësh Allahu të madhruar është ai që të ndalon ty pra feja jote, është ai që të ndalon ty që ne mos të adhurojmë atë që prindërit e tanë adhuronin, pra statuje dhe idhujt, apo mos të bëjmë me pasurinë tonë atë që ne duam? Se Shuaibi i ndaloi ata që mos të bënin fesad në pasurinë, mos të hanin pasurinë e njëri tjetrit. Dhe njëta gjë ndodhet edhe sot. Po i ka thotë çafeja, i ka thotë se Zoti, se e din vetë. Po i ka thotë se më pasurinë të kanë fituar vetë, di çfarë bëj vetë. Edhe e njëjta gjë bëhet pra edhe sot. Më pas ata u tallën me Shuaibin. Ta than, innaka la antal halimur rashid. Ti me të vërtet, tha je, prej atyre që ke logjik, je i mençëm, dhe urdhëzonët mirë. E një të gjë, si që mund talë sot me dikë, e thot, mirë mirë ke. Po a i në fakt në qëllim ka, që ti se ke e mirë. Ti je i mençëm fort. Por nuk po thot, atë që a i po thot. Por e ka që ti si jem regull. Dhe kështu pra hotallën më profetin e Zotit. Dhe e erdhe atyre dënimi si pasoj e këtyre gjunaheve që ishte namaz dhe në gjithë popullin. Dhe kështu vlezër besimtar, Allahu lartë madhruar e dënoj edhe popullin e Lutit. Ku Luti alayhi salam i tha atyre, innakum la ta'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikum al-munkar. E ju jeni, tha, prej atyre që i afroheni burrave dhe ndaloni njerëzit në rrugë, dhe kur grumbulloheni në vendet tuaja të pista, thot shkoni burr në burr. Kjo në kohën e Lutit alayhis salam. Por e njëjta gjë ndodh edhe sot. E njëjta gjë ndodh edhe sot. Është ligjëruar martesa, është hapur martesa e të njëjtës gjini. Është hapur martesa që ta bëjnë njerëzit dhe biles krenohen, thotë ne jemi krenar. Dhe këtë e promovojnë edhe të ashquajturit të emancipuar, të njohur që kanë popularitet. Thot bravo, thot për dashurinë që keni mes njëri tjetrit, edhe pse ajo është burr me burr apo grua me grua. Kjo është bërë tashi dhe po mundohet që të bëhet normale. Më pas Allahu lartëmadhëruar, kur Lut alayhi salam i ndaloi ata, than, "Fama kana jawab qawmihi illa an qalu i'tina bi adhabi Allahi in kunta min as-sadiqin." O Lut, than, hajde, thot, me atë që ti na premton se Zoti do ta dënoj. Sille, thot, Zoti na dënoj neve në qoftë se ti të ishte prej atyre që e thonin të vërtetën. Pra edhe pse e bënin të keqen, tallënin edhe me profetin dhe nuk e besonin se adhabi, dënimi i Zotit do të vinte atyre. Por më pas, adhabi atyre erdhi me pllakosje me Xhibrilin alayhi salam, që i pllakosi ata. A mos valle edhe sot po presim që Allahu lartë madhruar për shkak të fesadit në tokë na vi pllakosje? Por akoma me keq vlezë besimtar, është se këto ligje, këto fesade, këto shturje, janë të ligjëruara edhe me shtet. Kjo është e keqe më madhe, se në qoftë se do të ishte shteti regulatori, apo përmirësuesin rregull. Por sot thot, "Ora, më ka leju shteti më martu më."
E ka leju shteti alkoolin, e ka leju shteti pijozin, e ka leju shteti kurvllikun, e ka leju shteti çfarë do lloj të keqe. E ka leju shteti martesën me të njëjtin gjini, por akoma edhe më keq. E ka leju shteti edhe pse nuk e ka shkruar në fletore, por thotë se është e drejta e individit, qoftë ajo të martohet edhe me një kafsh. Shohim në Europë sot. Jemi pak mrapa ne. Po shohim në Europë që lejohet që të martohet tjetri edhe me kafsh. Po të është e drejta e tij, ka ndjenjë për kafshën. Dhe kështu fesadi ka ardhur në tokë. Por vëllezër besimtar, gjunahu zakonisht është i vogël si një farë. Më pas ai rritet, bëhet si një pemë e madhe. Më pas njerëzit fillojnë edhe hanë prej frutave të kësaj pemë të madhe. Që do të thotë, e bën njëri gjunahun, fillojnë edhe njerëzit tjerë ta bëjnë, derisa të bëhet normale, edhe kështu pasohet gjenerat pas gjenerate e keqja e tyre. Allahu lartë mëdhuar thot, wa tilka hududullah, wa lil kafirina adhabun alim. E ato janë kufit e Allahut. Pra halali është halal, dhe harami është haram. Pra këto janë kufit e Allahut që ka caktuar. Mos i te kaloni kufit e Zotit, se pra ata cilët i mohojnë këta kufi, ata do të kenë një dënim të mjershëm. E lusëm Allahun lartëmëdhëruar që na bëj për atyrat cilët i friksohen me dënimin e Allahut lartëmëdhëruar, e lusëm Allahun lartëmëdhëruar që ta përmirësojë shoqërinë tonë duke u larguar nga fesadi dhe shturja. Amin, amin, wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kërkoni falje tek Allahu lartëmëdhëruar, se më të vërtetë është falës dhe mëshirues i madh. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Vëllezër besimtar, si pasojë e fesadit i cili pra shfaqet në popull tek njerëzit haptazi dhe bëhet pra diçka normale, vjen edhe dënimi i Zotit. Ne shohim sot që një vend ka thatësirë të madhe, në një vend tjetër ka shira që po e mbyt njerëzit. Në një vend tjetër bie breshër dhe i shkatron të mbjellët. E në një vend tjetër mund bie tërmet, apo në një vend tjetër mund dalje dhe vulkan. Pra vëllezër besimtar, këto dënime që Allahu lartëmëdhëruar i sjell, që Allahu lartëmëdhëruar ka caktuar, i sjell vetëm se si pasojë e gjunaheve që njerëzit bëjnë në tokë. Allahu lartëmëdhëruar thot në Kur'an: "Dhahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi an-nas." Është shfaqur thot në tokë shkatërimi që vjen nga Zoti, pra shiu që është shkatrues, breshë që është shkatrues, tërmeti, për të gjithë këto që ne mund të quajmë fatkeqësi natyrore, por janë gjithë për Allahu lartëmëdhëruar. Është shfaqur thot shkatrimi në tokë dhe në detë si pasojë e asaj që kanë bërë njerëzit, si pasojë e veprave që bëjnë njerëzit. Më pas Allahu lartëmëdhëruar tregon për të thënë se ai është megjithatë i mëshirshëm me njerëzit. Li yudhiqu alladhi amilu. Që të shijojnë, thotë Allahu lartëmëdhëruar, pak nga ajo që ata vepruan, jo atë që ata meritojnë. Jo atë që ata meritojnë. Më pas Allahu lartëmëdhëruar thotë: "La'allahum yarji'un." Duke shpresuar thotë dhe në mënyrë që ata të kthehen tek Zoti. Pra këto që ne shohim fatkeqësi, shkatrime,
Kjo është mëshirë për Allahu të mëdhuar që të thotë se ka një Zot plot fuqishëm, por ktheu tek Allahu, largohu prej gjunaheve. Ktheu tek ai, se ky dënim që ti sheh sot në tokë është shumë pak me atë që mund të përjetosh në ditë gjykimit. Dhe pas Allahu të mëdhuar në një tjetër kuranor thotë: "Wa rabbuka al-ghafuru dhur-rahma." Dhe Zoti yt është falesi, i cili në të njëjtën kohë edhe është mëshiruesi. Në qoftë se do të mirëte ata me atë që ata vepruan, do t'i shpejtonte atyre dënimin. Allahu Zoti yt është falsi, është mëshiruesi. Në qoftë se do të mirëte njerëzit me atë që ata bënin, do t'i shpejtonte atyre adhabin. Ke sot njerëz që mohojnë Zotin. Por për mëshirën e Zotit është që lejon ata të gjallë, i furnizon ata, i jep atyre të mira. Ke sot njerëz pra që vinë me shkatrime në tokë, por Allahu i lejon ata. Por le ta dinë thot Allahu lartë mëdhuar në fund: "Bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila." Por le ta dinë ata thot që bëjnë shkatrimin në tokë, se ata kanë një takim që kurrësi nuk mund të shpëtojnë atij, pra në ditën e gjykimit. Ata kanë një takim që do të dalin përpara meje, do të japin llogari, e pas llogarisë do të jetë ose xhehenemi për vepër këqijet, ose xheneti për vepër mirët. Në pas Allahu lëkë më dhuar, thot gjithashtu në jetë kuranor: "Walau anna ahla al-qura amanu wa attaqaw, a fatahna alayhim barakatim min as-samai wal-ard." Ne shoftë se njerëzit do të ishin prej atyre që do të besonin dhe do të frikësohenin Allahu të lartë mëdhuar, Allahu do të hapte bereqetin qoftë ai prej qielli dhe qoftë ai prej toke. Por do sillte bereqet, si pasojë çfarë? Si pasojë e besimit dhe frikës ndaj Allahut të lartë mëdhuar, pra duke qëndruar larg gjunaheve dhe duke zbatuar atë që Allahu të lartë mëdhuar ka caktuar. Pas Allahu lartë mëdhuar thot: "Walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun." Por thot shumica e njerëzve ishin që e përgjeshtruan argumentin atë që zbriti Allahu lartë mëdhuar dhe ne thot i morëm ata si pasojë asaj që ata vepruan. Pra, si pasojë veprave që bën, kush ka vepruar mirë do të gjejë mirë e kush ka vepruar keq pa dyshim që do të gjej dënimin që ai meriton. E Allahu nuk është kursesi zullumqar, nuk i bën padrejtësi pra asnjë njeriu. Është më i drejti që do të japi çdo kujt atë që meriton. Vëzë besimtar, këto ishin disa argumente kuranore dhe disa hadithe nga profeti Allahu sallallahu alaihi wasallam që njerëzit të thrasin mendjes se një ditë do të japin llogari, që njerëzit të largohen nga fesadi, nga shturja, të lënë gjunahet që Allahu lartë mëdhuar i ka ndaluar ato, por të kthehen fesë e Zotit duke e zbatuar ato ashtu siç Allahu lartë mëdhuar don pra dhe ka urdhëruar. E lutim Allahu lartë mëdhuar gjithashtu që na udhëzoj neve të gjithëve në rrugën e tij të drejtë. E lutim Allahun lartë mëdhuruar që na falë gjunahet. E lutim Allahun lartë mëdhuruar që t'i udhëzoj muslimanët dhe t'i drejtoj ata. E lutim Allahun lartë mëdhuruar që t'i kthej muslimanët në fenë e Allahut, në fenë islame ashtu siç e takon çdo njeri për ne që të zbatoj atë. E lutim Allahun lartë mëdhuruar që t'i ndihmoj muslimanët kudo që ata janë. E lutim Allahun lartë mëdhuruar gjithashtu që t'i falë edhe të para tan të cilët kanë ndëruar jetë, dhe në fund e lutim Allahun lartë mëdhuruar që na bëjë të gjithë përbërës xhenetit dhe të na ruajë nga dënimi dhe zjarri i xhehenemit. Amin, amin.